Këtë vit elektoral, qeveria ka parashikuar të shpenzoj rreth 2.2 miliard lek për indeksimin e pensioneve dhe 3.5 miliard lek për bonusin e fund vitit për pensionistët. Kjo përdogaritje bazohet në shpenzimet për skemen e sigurimeve shoqërore, e cila do tjetë 161.6 miliard lek, ose 7.4% e prodhimit të brendshëm bruto për vitin 2023. Gjithashtu si pas të dhënave të Ministrisë së Financave, shpenzimet për sigurimet shëndetësore parashikohen të jenë 54.5 miliard lek, dërsa për kompensimin e ishpronarëve caktuar vlera prej 4.5 miliard lek. Në total, fondet speciale që përfshin trezërat e shpenzimeve janë planifikuar në vlerën prej 226.3 miliard lek. 2023 është ndër të radhët kur pensionistët mund të mësojnë që në fillim të vitit nëse do e indeksohen pensionet apo do të marrin apo jo shpërblim në fund vitit. Ndërkohë, nga ana tjetër, shpenzimet për fonde speciale për vitin 2023, krahasuar me pritshmëritë e vitit 2022, rezultojnë 0.2% më të larta. Kjo rritje vjen edhe për shkak të përfshirjes dhe të bonusit të fund vitit,